kjo ditë do të vinte sepse koha e shfrytëzimit të krahut të lirë të punës si avantazh konkurues në treg ka vdekur prej kohësh. Dhe kush e ka kuptuar prej kohësh që ajo kohë ka vdekur, në atë industri ka marrë masat për t'u adaptuar. Kush nuk e ka kuptuar apo nuk i ka marrë masat për t'u adaptuar, sot e ka të pamundur të mbjetojë. Dhe në këto kushte ti kërkosh qeverisë të të jap serume, është gabim. Pse? Sepse nuk ka serum që të shpëton. Unë jam dispozicion kur do duhet që të vi për të bërë një bisedë edhe këtë me për shembull, edhe këtë me industrinë. Personë, mund t'i ftoni, unë jam i gatshëm të vi që javën tjetër.